Imit njeriu arrin në një nivel të devocionit në bazë apo mbi bazën e cilit pastaj mund të ketë nën kontroll veprimet e tij, qofshin ato veprime pra fjalë, qofshin veprime me me dorë. Ëm fal, këtë, këtë do të në... thonë, edhe ata të cilët shajnë apo ofendojnë gjatë agjërimit, ai në këtë kategori. Sigurisht që ata jo vetëm që kanë arritur ta çojnë në vend apo pro objektivin, ata realisht kanë punuar kundër objektivit, nga se agjerimi ka për sünim, ka për qëllim edukimin e njeriu. Donë ka rrezikojnë e rrezikojnë sigurisht. Dhe në këtë në këtë kontekst ka shumë hadithe e ndërto fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku thot men lam yada qawl az-zur wal amal bihi ai nuk e lën fjalën e kot dhe të punuarit me të thot atherë nuk ka nevoj zote që të ajë të por njëri që ndroj i rritu të rditen, që në kuptonë se e, nuk është qëlimi i agjerimit, pra ushtrimi, thamë ashtu kushtimisht i barkut, ose të agjerojve të mbarku, por të agjeroj edhe, edhe gjymtyrë tje të agjerojnë, të agjeroj goja, e, syri, e, duat të kështu në radhë. Pas ta i ka dhe hadithe ku i dërguja Allah të thët, e, ka thët nga agjeru ose cilët nuk ju mbetit nga agjerimi tyre, vetëm se dhe etja. Andaj. Të mos arrin kur gjopë e objektiva të agjerim. Sigurisht që nuk arrin, por nuk kanë shpërblim. Ose edhe nëse nëse agjerimin e kanë kryu dhe për te nuk kanë denim, sepse kanë kryu obligimin parësor që është qëndrimi pa, pa hangër dhe pa pi diri në mbromje, kështu më rrëllë kushtet e agjerimi që janë, për vetë se nuk është arritur targeti, nuk është arritur qëllimi dhe nuk është arritur objektivi, e që por në kuptojmë se është për qëllim edukimi, e, edukimi shpirtit, edukimi i gjymtyrëve, ngritja, pra e, ngritja mbi çdo çdo sjellje të mirë, të ketë njeriu të përmirësohet përmirësimi i ti, tij e kështu me radhë. O lindrum, po ata të cilat gjatë ditëve të agjërimit më shumë i kalojnë ditët në gjumë sa çut. Sigurisht që nuk është e barabartë kjo me atë që shumë agjeron dhe fol qon dyta ose nuk përmbohet ndaj okay. fjalëve të të kota ose të liga megjithatë mund të them se në kuptimin e e arritjes së objektivave mund të jenë të barabartë të njëtë nga së dha i cili flan të ditën e xhum nuk mund të themi se ka arritur objektivë ai po agjeron vetëm në ai sigurisht edhe sidomos nëse xhumun e bën të rin për të ikur sfidës për të ikur pra lodhjes së gjësisë ose sigurisht që ai në këtë kuptim nuk ka arrit pra objektivit e agjerimit. Nga se, agjerimi prej qëllimeve pra dhe këtë në aspektin edukativ ka edhe të të formimit të trupit, të ushtrimit fizik pra, të ushtrimit dhe te korrigjimi të korrigjimit të egos e njeriut. Andaj, edhe nëse themi që sigurisht kem nevojë për gjumë, se dhe sidomos në Ramazan, nga se E, e, pra agjëruesi natën ka lëkuh mbas sa duke u fal, duke lexu Kur'an, pastaj edhe koha së si fytyt është kohë që merr nga koha e jon, sigurisht që ka nevojë njeriu dhe agjëruesi këta zëvendësoj me ditën.